tashmë me deklaratat e ambasadorës Kim? Tani, unë ndoqa viziten e asistent sekretar, e ndim sekretarit të shtetit Gabriel Escobar në Tiranë. Mua ajo vizit më pëlqeu. Më pëlqeu. Ju pëlqeu që si takoi ju? Mua vizita më pëlqeu. Kaq them tani, un kam një eksperiencë politike, kam një eksperiencë të gjatë. Ajo çka mund ta garantoj Zotin Escobar dhe jo vetëm atë, se në programin elektoral të Sali Berishës do shtohet një pikë ekstradimi i Edi Rams në Shtetet Bashkuara sapo drejtësia amerikane ta kërkojë për ta çiftuar me McGonigalin. Kjo do jetë pikë e programit. A keni parë ju ndryshime në raport të sjelljes mes ambasadores amerikane dhe përfaqësuesve të cilët vijnë nga SBA? Në fakt ambasadori është një ambasadorja Yuri Kim, është një McGonigal me fustan. Shpërë me te unë, am thonë. Edhe me 100% ajo do jetë hetim. As mos e diskutoni fare. Dhe mi qëra fjellet të zoti Besha, për qëfar pronash? Ministrohet hetimeve të rrepta. Dhe unë këm bërthirje. I këm bërthirje. Thuja. Keni dini për pronat e saj? Sekretarit e inspektorit të përgjithshëm të departamentit shtetit, FBI dhe Kongres Shteteve të Bashkuara që të hetojnë aferat korruptive të McGonigalit me fustan përfshi pronat e saj në Shqipëri, duke garantuar se Partia Demokratike është e gatshme të ndihmojë në transparencën e këtyre çështjeve. A mund të imagjinosh ti që unë të flas pa prova? Eftoj inspektorin e përgjithshëm të vi të dërgoj persona për të njohur me faktet e pa kundërshtuese, siç është kjo dritë dielli me ato çka kam thënë. S'mund kur t'i lejoj vetes t'akuzoj për gjëra konkrete një njeri, cili do qoftë ai, Shqiptar apo i huaj. Kjo nuk ndodh. Sidoqoftë, majni shënim, në programin tim shtohet një pikë ekstradimi i Edi Ramës në procesin me McGonigal, meqense nuk ka drejtësi në botë